Ka harxhon më shumë? Mish. A në mish, a? Ushqimin më të shtrejtë që e ki hongër? Doro. Po. Sa ka? Hispani. 400 euro për dy vetë, vetëm mishi. A i kursimtar kështu në Jo, tani jo, tani jo. Tani jo. Tani jo, mo. Jetë natës a bon kështu? Kam qenë me jetë natës, ndalë. Nuk e teprej shumë. Po, a? Na, na. A në mendim mëdhaja femra në Kosovë? Farë mendimi ki? Pak po, pak po. Ku bazohesh që po të pak po? Nuk di në veshje shumë, a kupton. Provokuna e për naj femrë që u veshet, ka provoku shumë me veshje me. Tonë kuën kemi asë sene, tonë kuën, në për Italie, sa. Qysh po kalon? Mirë. Prej kajt po na vjen? Unë po vi për Italie, për Milano. Qysh e kem Milanon? Shumë mirë. Milano vend shumë i mirë dhe shumë ka turista i mirë. Prishtina ma e mirë. A ma mirë Prishtina është? Unë se ndroj Prishtinës ma asë një vend se ndroj. Po thotë që Prishtina ma mirë është. Shumë ma e bukur. Çka është ma e mirë Prishtina? Për çka është ma mirë se Milano? Të respektojnë tonë, ku të shkojsh. Është bukur. Është bukur. Që sa vite jeton Milano? Unë jam që 5 vite. Që 5 vite. A je familjar i martum? I ka banej, po, i martum jam. Je i martum, apo? Ke fëmijë? Po. Me e gjatë. A më tregon çka të le përshtypje më shumë Kosovë këtu? Është pak ma paq më konë. Ma paq, shumë, shumë pluhun. A shumë pluhun, a? Ta më shepën akor dikon, po të tani mirë këtu. Po, bukur, nuk të ecë për para. A më tregon përgjithësi sa vjen Kosovë? Unë e vjen herë që 5 vite s'kam qenë. 5 vite, pse 5 vite, more se kam Kosovë. Kam punu shumë. Pas ke punu, po më duket i pas ke bë milionat. Jo, bre, se puna, po, qashtu më konë me punë. 5 vite ki punu, s'ki pas ku marrë këtu. A ki bo kapital? Po, pak, dhe dikon. A muna me thonë, a ju ki afru gjysë milion shit? Ja, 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 shumë po gjysë milion. Sa për shembull, më një botë qëtash? Jena fillu me punu e këtu pak do biznise. Çfarë biznise? Me shit makina. Me shit makina. A më tregon, cila është makina ma luksoze ju që, dhe më thonë, e kini kështu, për vetje? Range Roverin. Range Roverin. Cilin vit? 2002, 2004. Po. Sa kushton ky Range Rover? Atje në Itali e merr me 70.000 euro një të bukur. Ka qa dushti, merr edhe 200.000, po si të kish mundësit. Do më thonë që ki biznesin me kere e bën. A ka pa fitime shumë? Ki biznes? Në vorët sot rrezikojsh. A je rrezikant? E kanë erdhë me gju për me marrë. A, me gjujt. Sa ki gju ti? Që ki tash po merrësh? Unë në fillim kam gju, po tash mo ju. Po? Sa, pa, sa ku ki gjujt për shembull? E i muj kam fillu, kam marrë kere, që shtojnë shqip, kam ble pa ditë so më i me shit në Kosovë. Po, sa për shembull sa kere? Ka 5 kere, 6 fillimi, ka qenë. Po, po qenë një rrezikant. Duhet ta rreziku. Kështu ka biznesi. Atë ka bo që më konë biznes ma i fort me këto. Është pak ma i mirë se me shku me punu si kur shqiptarët Itali, do edhe unë kam punu vetë. Po, ta nxjerrin për hune. Je pishman sa që ke punu në atë punë? Jo, nuk jam pishman. No, jo. Thonë njerëz të suksesshëm prej zeros punojnë. Nëse do të biznesmeni i fort, duhet prej zeros. Prej zeros do të bjanis. Po do të meru lekin. A, në fillim. A e run lekun ti? Do të meru në fillim, tani... A i kursimtar kështu në Jo, tani jo, tani jo. Tani jo, Tani jo, mo. Po më duket e pas ke bukur Allah ku të shkel. Bam, bam. Ka dalë da e. Çka harxhon më shumë? Mish. A në mish, a? Qysh në mish? Në mish, shkoj ha restorantet mira ne. Për shembull, a ka ndonjë restorant që kjo shumë, që të ka kushtu ceki shumë kështu? Ja, mu më respektojnë anë, se më njohin, e më bëjnë edhe skonto, lirim. Po, a? Po, po, po. Ushqimin ma të shtrejtë që e ki hongër? Doro. Po? Sa ka Hispani. 400 euro për dy vetë, vetëm mishi. 400 euro? Po, ke maraklin në hajë. A i bërë çdo herë kështu? Ja, e, më varet pi festa. A pi festa. Veç që po ke marak në mish. Ja, në mish. A ka naj mish që të ka met që s'ki muti me hangër hala, naj mish që... Japonis. Japonis, o, Amerikës kam hongë, po Japonis jo hala. Sa llojet mishrave ki hangër? Sa në llojet e mishave kam hongë, vetëm Japonis jo. Po, krejt i ki hangër, a? Pra përsi që sa lloje? Po kam hongë këtë Evropës. Pero mu më pëlqen më shumë të mishit toro. Aty me Spanjës ata që janë, që bëjnë luftë. E që to mishta, a mendon që në Kosovë mungojnë, që s'mundesh mi gjetë? S'un i gjon, s'un i gjon. Nuk i gjon let. Edhe në Itali nuk i gjon let. Do të me shku në restoranta famoz ku janë të veçantë. Pse nuk shtim Kosovë më shpesh ti e praktikon për me hangër këtë vjen? Këtu, gjona tradicionale, flija, si sene kom qef. Sekret, si po. Sekret. Se që ato na mungojnë edhe, na mungojnë. A keni ardhur me familje tash? Jo, vetëm kam. A vetë, qysh more grunë e la vetë atje? Vetë, le në të në Itali. E lo atje, a? A jep llogari ku shkon kështu grus, a? Ja, s'ka nevojë, s'ka nevojë. Hisim llogari, a? Se shkoj, s'ka nevojë. Do më thënë, nuk e pyet ku shkon ti bën. Hiç. Jetë natës a bon kështu? Kam qef me bo jetë natës, ndal, kur Nuk të mungon edhe të marrë. Nuk e teprej shumë. Po, a? Na, na. A do që na gruaja me thonë, ku je në telefon me të thirr? Po. Cila është ajo përgjigja jote që ja thu? Më ja çu pozicionin. A ku je lokacionin, a? Po në lokacionin. Po. A je burrë i vështirë kështu? Ja. Ja, jam i qetë. Veç jetën e natës pe doj ka hala, pse je martu? Pse jo? Çka të pëlqen te një femër më së shumti, te një përgjithësi? Çka e vlerëson? Me pas kulturën. Kulturën si takoj këtë. A kanë kulturë femrat në Kosovë përgjithësi? Ka mendimi ki për femrat? Kanë. Sikur në Evropë, sikur në Itali që janë. A është lehtë me bë një femër në Kosovë? Nuk është edhe lehtë, po nuk është edhe vështirë, a kupton, morët. A janë mendje mëdha femrat në Kosovë? Farë mendimi ki? Pak po, pak po. Ku bazohesh që po të pak po? Nuk di, në veshje shumë, a kupton. E kanë... Po, pse di qa që shme da spjegu, pse... A je provokun, a je për naj femrë që u veshet, ka provoku shumë me veshje, me... Të në kuën kemi asë sene, të në kuën, në për Italie, sene, se rri pak në Kosovë. A mund është me rezistu kështu? Po të ki provokime kështu, a mund është me duru? Duroj pak, po... Edhe di me shpërthy, a? Mirë, mirë. Një mesazh për gjithë ata që jetojnë në diasporë. I përshëndes të tonë të dhatë, inshallah ja uroj vitin e ri, festat, pushim të marë. Ndërëm, përshëndes shumë, kalosh mirë, respekte, faleminderit.